Mua vjen keq ta ndërpres dëshminë fantastike të ambasadorit dhe ti ke një xhevair me ato që tregoi ambasadori. Do të japim fjalën prapë, mos mund. Jo, aq lande. Jo, ka fjalën që tani sado janë thënë, janë stërthënë, janë përmendur dëshmi nga ambasadori në këtë pikë vështrim është e veçantë. Ne kemi gjuar dhe kemi marrë vetë 10 intervista. Po, kjo gjë që thot ambasadori sot është me të vërtet për të arkivuar sepse është pjesë e historisë të Shqipërisë. Jo vetëm, është edhe njëri që i qëmton detajet ambasadori. 28 nëntor 1912 ambasador në fakt ka qenë për erën e re, po themi për historinë moderne, mbas rrëzimit të komunizmit, ishte pikërisht ajo 12 dhjetori i 1990-s. Eksakt. Dhe ne themelimin e shtetit, po themi, modern. Këtë kemi, prandaj ajo ka rëndësi tani dhe prandaj themu që ta ndërpres ambasadori me vërtet vjen shumë siklet. Me i data tani, unë modestisht të them që jo se unë prisja në një gjë, sepse ajo është një betej s'ka të bëj fare asë me pjesën juridike dhe nuk prisja që Shëbaja dhe Britania të kthenin mendje. Kush është ai që do të thotë që Shëbaja do ndroj mendim, se unë nuk e shikoj si veprim juridik, po si ndërrim konkluzionit, dhe një konkluzion para 3 vjetëve e kishtim kshu dhe mbas 3 vjetëve e kemi ndryshe. Nuk besohet kjo. Ajo që mua më shqetson tani është që Partia Demokratike sot është aq e dobët sa e vetmja armë fort e Edi Ramës është Partia Demokratike. Ky është problemi sot. Ata që na ndjekin ne tani e di si thon, ti tani je i Ramës, ti Landi je i qeverisë, ti ambasador je i pushtetit. Mos e brisoni është. Kjo i thoni ju gjithande. Mentaliteti tani është i tillë atje që ata nuk merren me veten. Problemi janë ata. Nuk është problem dikush tjetër. Ata morën vulën, tani u duhet të bëjnë partin. Këtë nuk kuptojnë. Sepse Landi Basha, Landi, mendimi jot, edhe radhën e kaluar, është pak nonsens, i drejt në fakt, po ta mendosh. Ti thua, tani që morën partin, janë më të përçarë se kur, thë. Ta shti ju fillon problemi atyre, me marjen e vullës e të... Po, pse Landi? Sepse, deri tani ata kishin një arsyet madhe. S'kemi vullën, da e ka marrë Basha me Ramën, sa ta thoshin e ka bërë Rama. Ky vendimi au dojqi këtë kartë atyre. Rama s'pas ka pasur gjëndor. Se Rama u ishte, në qovë se ishte i keqi Rama me marën e vullës, do dhe sot nuk është kjo. Kam iden që Rama ishte në pozicionin win-win, fitore. Si ta menin vullën, si mos ta menin vullën, Rama një opozit të shturur ka për para. Jo, dakor, por kauza e tyre ishte që ne këta e kemi nga Rama. Po, Rama ka përçar opozitën. Do të thonë, sot ata janë në ujra, në duke ka ujra të qeta, po aty brënda lufta është aq e madhe tani, që kush do jetë drejtusi Partisë Demokratike, drejtusi është Berisha, po njerëzit që kanë influencë aty, do jetë zoti Noka, që është sekretari përgjishëm dhe ka i vullën tani, atë vullën e ka i. Do jetë Gazvet Bardhi. Tani ajde ta marrë sa të vullë. Katapultimin me ndryshime statutore, por që nuk përballon dot dhe ka të njëjtën mënyrë sjellje sigurisht me Lulzim Bashën. Ne sot themi që pse funksionojnë disa gjëra si në kohën e Bashës, e themu përgjigjen, sepse aty kemi Gazvet Bardhi. Dhe tjetra grupime ose deputet pranë Bashës, po ikin një nga një dhe me informacionet që kanë tani, do ikin dhe të tjerë. Ku ikin Landë? Të rithemelimi, pa të Partia Demokratike Zyrtare. Qëllaku iku, një tasë iku, banë e fjeri. Tjerë me informacionet që kam, ju anë bërë ftesat dhe ata kam vërtikur, aty nuk ikën vetëm Debiaj, ajo vajzaj që është qashe e emision, që është një opinionise për një gjë që s'lidhet me politikë, është Zotia Galliu, edhe Oriola Pampuri, vetëm tre janë të padiskutueshëm që nuk lëvizin.
Të tjerët tani, me informacionet që unë kam, me ato që ata vetë janë shprehur, me kontaktet që ka bërë këto ditë, Flamuroka, Gazet Bardhi, njerëzit e Berishës, të gjithë ata do kalojnë te rifemelimi. Mirë po kjo bëhet mbi bazën e disa kondicioneve. I pari është do kemë, zë kemë emrin në listë, se betejë për këtë bëhet aty tani. Po. A do ta kenë emrin në listë? Nuk bëhet aty për një parim apo një moral të madh apo diçka. Kështu që sot Landi një diçka, një pyetje. Dje për kuriozitet po dëgjoja Gazet Bardhin, nuk e kam dëgjuar ndonjëherë që përpara 2 vjetësh. Për mendimin tim është një nënpunës i katapultuar në politik. Për shkak të intrigës që e njeh. Dhe shikoja mënyrën se si fliste, po edhe tashti pak përpara po fliste Gjek Markaj. Jo po se SBA janë aleati ynë strategjik, SBA i ka thënë një mbushur se s'dua t'ja di për juve, ta i thonë se aleati ynë strategjik. Këtë do t'ja bëj pyetje edhe Trako, se Trakoja kur të rrethon në 360 gradë, nuk të lë. Ne kemi kontakte me ambasadën e SBA-son, kemi marrëdhënie me Shtetet e Bashkuara, po këtë e thotë edhe Basha, këtë e thotë edhe rithemelimi. Që të duket normale kjo, ambasada del thot neve sëmbajmë asë një marrëdhënie me non gratat edhe me ndjekësit të tyre, këta dalin e thonë ne kemi marrëdhënie, të me thënë, ka që bula lejnë i din shqiptarët, ose dikush po tadhet me ne. Tani është 100% e pabesueshme kjo që thotë zoti Bardhi, qëndrimi Amerikan është ajo që ti the dhe nuk ka dyshime. A, jo, tha një perl, dje. Amerikanët tha, ambasada Amerikane në Shqipëri, e thot që neve nuk kemi marrëdhënie me non grata në kuptimin global. Do me dhënë për mbarë botën, e jetë, se këto jetë departamenti shtetit, nuk ka pun t'ja pa, do me dhënë ambasada në Shqipëri fretë vetëm për Shqipërin, asë për Macedoni nuk fretë se ka një ambasador tjetër aty. Jo, tha këto, tha i thotë në mënyrë globale, jo, tha që SBA-ja nuk mbajnë marrëdhënie me non grata. Spektakular, ishte spektakular. Duhet të gjuar, në qofë se i abin në YouTube. Dhe kësaj du t'i shtosh edhe një status të moralizotit, kishte një gotë verë për para, në një zyrë me ambasadorin e Gjermanisë në Tiranë, dhe thoshte një takim pune me ambasadorin e Gjermanisë në Tiranë, që nënkuptonte që Partia Demokratike, pra ajo që e mori vullën tani, kanë kontakte me Perëndimin, nuk jemi pa mbështetjene. Do të thënë është një humor i pavetdijshëm, që vetëm ata e kuptojnë, populli shqiptar nuk e kupton këtë, dhe ardhja nga Amerika, zotit Bardhi, me deklaratën që unë pata takim me atje me kongresmen dhe senator, që jam i bidu tani ti t'i kësh përqef në Amerikë takon më shumë kongresmen dhe senator se sa Gazet Bardhi, ti, besoj dhe një pjesjet, po ti njërë me njohet të tua, ata duan t'i mbushin mëndje publikut që shkoha Berisha shpalu në ngrata, por unë, Gazet Bardhi, pra, të moralizoti disa personajet tjerë, e kemi grumër me Amerikën. Ne e kemi shkëqyrë në Amerikën. Ne jemi të ndarë nga këj pozicionimi ambasadës Amerikane, dhe popullin shqiptar befa së këta e bëjmë budala. Jo, nuk funksionon kështë. Më mirë këtë qëndrim të Amerikës mund të shpjegoj ambasadori në aspektin diplomatik, por në aspektin konkret, çfarë shikojmë dhe kuptojmë ne, është kështu tani, nuk ka ndryshime. Do të thënë, ajo gota e verës e zotit Ali Zoti, shikojë, do të mund të thoshë edhe gjithë tani, ta shikojë në Facebook, në faqen e tij. Jam i bindur që ambasador Trako do qeshi,